falë Zotit Gjellëshanhu, deri në këtë moment që po flasim, tre avion me haxhin nga Kosova, tashmë kanë mri në vendet e sheta, janë vendosë në Mekë, dy avion ma heret kanë shkuar me haxhi lerë, ndërkash sot ka qenë avioni i tret i cili ka shkuar. Kanë gjelë edhe nesër e pasesër nga një avion, gjithset 5 avion me gjithset 1080 haxhi dhe plus 3 haxhi që janë udhëheqës kryesorë të haxhit, këta me emër Zotit Gjellëshanhu do të vendosen edhe këta dy avion të nesërm, do të vendosen të gjithë në Mekë dhe ishala shpesojnë të mërinë edhe këta tjera të mirë. Për ndryshe, deri në këto momente, të gjithë haxhit tonë janë mirë, janë shëndosh, janë shumë të kënaqur me umrën që e kanë mbaruar atje që e kanë krye, edhe tash janë duke bërë ibadete si zakonisht dhe në pritje të kryerjes së haxhit. Gjendja e tyre është mirë, akomodimi është mirë. Gjendja e tyre është e mirë, akomodimi i tyre është jashtëzakonisht i mirë. Ushqimi i tyre është në nivelin më të lartë, cilësinë më të lartë, kështu që deri në këtë moment kemi vetëm fjalë të mira për ta. Institucioni Kurbanit është institucion jashtëzakonisht me rëndësi edhe në të drejtën e shëriatit, edhe në praktikën e ulemave tonë, madje edhe të besimtarve tonë në trojet tona. Është një institucion i cili ka gjetë mbështetje, ka gjetë përkraje, jashtëzakonisht e mirë, kështu që baballar, gjyshër e stërgjyshër tonët, kanë respektu këtë normë shëriatike, natyrisht duke u mbështetë në vlerën që ka kjo si institucion në shëriat. Le ta them në taksative se therja e kurbanit në të drejtën e shëriatit është obligim që quhet vajib, që do të thotë se personi i cili ka mundësi materiale, personi i cili ka mundësi materiale për me e dhonë sadakatul fitrin në Ramazan, ai do të duhej edhe me e prej kurbanin. Për dallim nga elementet tjera, kur është çështja e kurbani, është e mjaftueshme krye familjari për të gjithë antarët e familjes me e therë një kurban dhe kjo mjafton për të gjithë antarët tjerë. Kafshët të cilat lijohen të therën për kurban janë lopët, janë qetë, janë delet, janë desht, janë dhit. Këto janë bollicat që besa, janë edhe ato të lejume të therën për kurban. Tani, nuk po hymë njëmru edhe devet ose të tjera, sepse jo se kemi para sa deve këtu. Po këto janë kryesisht të ima dhe të trasha të cilat lejohen të therën për kurban. Këto zakonisht edhe e kanë moshën e caktume. Për shemull, të lopët nuk guxon me qenë ma e re se 2 vjetë. Ndërkaq, të delet është minimumi që duhet me qenë, është 1 vjeçare. Mund të jetë edhe ma e re se 1 vjetë, në qoftë se në syrin e bariut duket e njëjtë e barabartë me atë që është 1 vjeçare. Le të themi është 8 mujshë, 7 mujshë, 9 mujshë, por në syrin e bariut, në qoftë se është e rritur, sa që nuk dallon nga ajo që e ka plosur 1 vit, atërës lejohet edhe ajo të therët për kurban. Këtë aktivitet kryesia Bashkisë Islam e zhvillon tash e shumë vite më radhë dhe në këtë drejtim tashmë kemi krijuar një praktikë e cila po në ndihmon që për çdo vit këtë gjithë një më tepër ta përsosim. Pra, përvoja e viteve të kaluame po në ndihmon që edhe këtë vit, po shpresoj edhe në të ardhmen, të në ndihmoj që sa më mirë, sa më në rregull ta organizojmë edhe këtë aktivitet, ta kryjmë edhe këtë veprim, të cilin besimtarët tonë zakonisht ne kanë besuar. Kryesia Bashkisë Islame, prandaj, i kanë ndërmarrë të gjitha masat e nevojshme, me kohë, në kohë optimale, i ka bërë të gjitha përgatitjet e mundshme, dhe tash jemi të përgatitur që aktivitetin ose veprimtarin e cila ka të bëjmë me therrjen e kurbanit, ta organizojmë në mënyrën më të mirë të mundshme. Çmimi i kurbanit për këtë vit, prap kemi ngelë në çmimin e vitit kaluar, kemi ngelë arsa ka qenë vitin e kaluar, do më thonë 120 euro,
ndonëse, ka levizje në qmimin e tregut, sepse mishi gjështisht kafshet kanë hyp pak në qmim, me gjithate, unë jam theli bindur se na edhe me këtë sasi të përcaktuar, pra me 120 euro, do të arrim të ambullojmë që për ata të cilat na kanë besue, këtë emanet na kanë, e kanë bon pagesën, gjështisht porosin për me bon me bothelin e kurbanëve, na do t'a bëjmë njërën më të mirë të mundshme. Në qoftë se mbështetemi në përvojën e vitit kaluar, atëherë them se edhe këtë vit do t'jetë mesatarja në mes, do t'jetë në mes 1.200 kërer lop të cilat do të prehen për kurbanë. Kryesia e Bashkisë Islame, pasi që paraprakisht ka shpallë tender për këtë çështje, e ka specifikuar çdo detaj të kësaj veprimtarie dhe është botuar tenderi, atëherë firma e cila është paraqit dhe të cilës ju ka besue realizimi i kësaj pune, ka qenë pikrisht ajo e cila bazën e saj ka në Hungari. Kështu që kjo në ka bot që t'ja besojmë pikrisht kësaj firme, sepse tregtarët tanë nuk kanë aplikue, nuk kanë paraqit dokumentacion, nuk janë paraqit në tender, madje për çuditën tonë të madhe, edhe thertorët më të mëdha të vendit tonë, asnjë thertore nuk është paraqit që ajo të merre përsipër thërjen e kurbanëve. Kështu që ne kemi qenë në një mënyrë, nëse mund të shprehem, të detyruar ta marrim këtë dhe të veprojmë në këtë mënyrë. Kësaj mund të jashtojmë edhe diçka tjetër që zakonisht unë e them me këtë rast, e që është përvoja e viteve të kaluara na ka mësue, na ka ofruar rezultate të cilat tregojnë se edhe në sasi, edhe në cilësi, mishi që rezulton nga thërja e kurbaneve është dukshëm më shumë. Unë lirisht mund të them në raport me Kosovën, gati dyfish më shumë. Për sa i takon aspektit sheriatik, aspektit fetar, po ju them se me rastin e në shkrimit të kontratës, ne kemi të precizuar se thërtorja në të cilën bëhet thërja e kurbanëve në Hungari, është obliguar që ajo standardin halal 100% të zbatoj. Kështu që, nga përvoja më heshme, mund t'ju them se janë personat të cilët janë musliman që e bëjnë therjen e kurbanëve tonë atje. Kjo nga e para. Dhe pastaj edhe përpunimi i mishit dhe çdo gjë që ka të bëjë me kurbanin, bëhet në mënyrën e cila është në përputhshmëri me sheriat. Sepse këtë standard ne e kemi kërkuar, ne e kemi fut në kushtet e tenderit dhe të kontratës ma vonë. Ndërkaq, për sa i takon aspektit të sanitarisë, është e pa mundur që të therët një kurban pa prezencen e një mjeku veterinerë, i cili e përcjell nga momenti i parë dhe deri në therën e kurbanit të fundit, pa tjetër, mënyrë detyruese e përcjell komplet zinxhirin e veprimeve të cilat kanë të bëjnë deri në ngrirjen e mishit. Nuk kalon asnjë pjesë e lopës të cilën veterineri nuk e vulosën në bazë të cilësisë të cilën e ka. Nëse veterineri nuk e vulos, ajo nuk llogaritet kurban. Institucioni i Bashkisë Islame në radhë të parë e shiqon aspektin shëriatik, 1, aspektin ligjor, 2, aspektin sanitar, 3, dhe gjithë shka shkon në përputhshmëri me dispozitat pozitive ligjore të cila shteti joni ka parapa për këtë aktivitet. Prandaj, nëse kësaj, jashtojmë edhe potencialin jo të mundshëm, po më thuaj të lutëm, cila firmë Kosovë mund t'i përgadis 1.200 lopë edhe natën e kurban bajramit me ne e dhonë neve, me ne e prutë të thërtorja.
dhe rrjedhimisht cila thertore mund ta bëjë këtë aktivitet te nën Kosovë për 1200 lop brenda 3 dite, siç ne e bëjmë këtë në Hungari. Prandaj, mundësitë tona, përkundër dëshirës tonë, ne me a shumë dëshirë do të rrinim këtu, por është e pa mundur, sepse thertorët tona kanë kapacitet, le të themi edhe për 25 lop, edhe për 50, jo edhe për 1200. Edhe tregtarët tonë, këto lop që ne i ofrojmë këtu, e në emër të cilë po trumbeton dikush, po dhe ata ato i blejnë. Por që sa e blejnë Hungari, pse ne mos me blejnë Hungari? Që sa e blejnë Serbi, në s'kemi shku atje. Po atër që sa e blejnë Bosne, në s'kemi shku atje. Edhe ata i blejnë, jo se i kanë lopët tona. Se lopa janë, ju e dini, lopa janë i ka 150 kg. Tendencë e cila dëshiron që me lajmë të keqë, të para që të lajmë. Me nënkomsa ose me janë qëllim shik, thjesht, ja, vetëm të fusin hutin popull, vetëm aksionit tonë na e zbehin, po unë po ju them me shumë bindje se kësaj nuk kanë më arritë qëllimit. Asnjëherë, sepse populli e din fukaraja i cili e merr vitin e kaluar i kanë marrë mbi 100.000 kg mish të kurbanave. Dhe në Kosovë po ju garantoj me jetë, nuk ka mundësi me i banë tu. Unë e di tregun kosovar dhe e di tregun hungares. Do më tashmë i kemi pa. Prande, në që se veprojmë në ndryshe, automatikisht e damtojmë përfitusin e këti mishi. Objektivisht me folë, drejt me folë, nuk ka mundësi me 70 euro, me 80 euro, me prej kurban i cili i plëson kriteret shëriatike. Nuk ka mundësi. Se tregu jonë nuk e lejon i gjatë të tilë, sepse ka rritje të çmimit në treg. Kjo është realitet. Këto gjithë kush mund me vërtetue sa po delë në tregun e qytetit. Pa, mund të thuhet që me këto veprime, dikush po i vën lajthitje. Absolutisht po. Me qëllim jonë të i bën këto lajthitje, që të krijojnë huti në popull, që të krijojnë huti të njerëzit tonë, dhe ata të shkojnë të zgjedhin 80 euro, 70 euro, 90 euro, dhe jo të shkojnë në atë që është shumë sigurt. Institucioni, si që është me këtë rast, i Bashkisë Islame, gjithmonë, edhe në të kaluarën, po edhe sot, do të respektohet gjitha normat të cilat kërkohen për plotësimin e tyre me rastin e tjere së kurbanit. Besimtarët duhet mos të bijen në këto lejthitje vetëm përmes informimit të drejt, informimit me kohë, informimit të mirë, t'ju të regohet njerëzve realiteti, t'ju të regohet njerëzve e vërteta. Kjo, naturisht, ka me lonë anash çdo hamendësim të tyre që mund të paraqitet në këtë kontest. Për ndryshe, gjithmonë ka pas edhe njerëz të cilët kanë qenë të thurë dushmonë në këtë rast edhe të Bashkisë Islame.